Temen zetë këto kohë ka qenë mbrojtja e sovranitetit Kosovës, nxitur nga blerja e armatimeve, apo deklaratat e vazhdueshme të kryeministrit, presidentit serb Aleksandar Vučić për një shërbim ushtarak të të gjithë serbëve. Ndoshta vetëm ju mund të hidhni dritë mbi hijet që janë lëshuar kohët e fundit. A mund të ndërhyhet nga Serbia drejt Kosovës? Tani, jo vetëm për Kosovën që është temë nxehtë ose temë bashkë e debateve dhe investimeve dhe orientimit të shtetit në investime në fushën e mbrojtjes në Kosovë, por edhe në rajon dhe me gjërë, si rezultat i probleme ose brishësisë së sektorit sigurisë në të cilën ndodhet bota. A kjo pasoj vjen nga ndërhyrja ose agresioni rusë në Ukrajinë, pastaj problemet në lindjen e mesme, lindjen e largë dhe zhvillimet në përgjithësi në rrafshin global. Ndërsa Kosova si target i mundësis të ndërhyrjes në aspektin konvencional në fazën që po diskutojmë nuk ekziston për faktin se nuk jo vetëm përgatitjet e saj për t'ju përballur çdo agresionit mundshëm për të njëjtën kohë dhe mbështetur në mandatin që ka misioni i NATO-s në Kosovë garanton integritetin dhe tërsin territoriale të Republikës Kosovës. Kështu që investimet që aktualisht bëhen në rrafshin ushtarak dhe levizjet për ato investime vinë se rezultati shqetësimeve globale dhe shteteve individualisht. Sa i përket nevojës të re investimeve nga ona e Serbisë dhe mobilizimit, këte nuk e bën vetëm Serbia, por e bojnë edhe shtetet tjera, duke analizuar sfidat me cilat përballet sektori sigurisë, një pjesë e madhe shteteve kanë mungesë të kuadrit të ushtarak, të rregullt. Mos diskutojmë para të rezervë, për faktin se dizajnimi i sektorit mbrojtjes është reformuar dhe një pjesë e madhe shteteve në 10 vjetëshin e fundit janë orientuar në investimet e një sektori ushtarak profesional. Tu e anashkalu nevojat për investimin edhe në rezervat që shteti ka dhe obligime që çdo qytetar ka për qenë pjesë e angazhimit në ruajtjen e integritetit dhe tërësisë territoriale. Tani, deklaratat vinë si pjesë e zaventësimit të një fushate për të përmbush vakumin e pamundësisë të realizimit të objektivave që Serbia ka pasë për Kosovën dhe rrëth Kosovës. Kështu që unë vlerësoj dhe gjykoj se këto deklarata janë fushat të njohura nga kreret shtetëror të Republikës Serbisë, të cilat vinë kohë pas kohë për të qetësu opinionin brenda Serbisë, problemet me cilat përballet ai dhe në njëjtën kohë për të bërë një presion të faktorin ndërkombëtar, për presionet që i bëhet aktualisht edhe Serbisë për të mbush zotimet që ajo ka marrë.